Ndërkohë do të vazhdojmë flasim për ekonominë, por duke u ndalur tek Open Balkan. Përgjithsisht debati politik i është mbivendosur atij ekonomik lidhur me këtë nismë. Por pikërisht për aspektin e saj ekonomik do të flasim në vijim me ekspertin e ekonomisë Kujtim Dobruna. Zoti Dobruna, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë ndikimi ekonomik kanë marrëveshjet e arritura deri më sot në procesin e Open Balkan? Si mendoni ju, kanë qenë të vlefshme, kanë shërbyer për një përmirësim të ekonomisë të paktën në këto tre vende, të cilat janë aktualisht firmëtare të këtyre marrëveshjeve? Në parim, mendoj se çdo marrëveshje që çon drejt liberalizimit të tregut, drejt lehtësimit të lëvizjes së kapitalit, të ideve, të shërbimeve dhe produkteve, është e mirëseardhur dhe si e tillë duhet të mbështetet pa asnjë hezitim. Rajoni Ballkanit është i vogël dhe ka nevojë për një integrim tregtar në mënyrë që ekonomia e këtij rajoni të prosperojë. Megjithatë, në lidhje me iniciativën serbe të Ballkanit të hapur, e cila në ndërkohë përkrahet edhe nga Shqipëria dhe Maqedonia, ekzistojnë hezitime serioze për shkak të një numri të madh të arsyeve, të cilat kanë të bëjnë në radhë të parë me mos trajtimin e barabartë të Kosovës si shtet i pavarur. Kjo besoj se është pengesa kryesore që një iniciativë e tillë të ketë sukses, për shkak se nuk i trajton në mënyrën e duhur të gjitha palët. Por Kosova nuk ka marrë asnjëherë pjesë për ta parë se si do të trajtohet në këtë iniciativë, sepse të gjithë ata që kanë folur, të paktën mediatikisht dhe publikisht, kanë theksuar se të gjithë duhet të jenë të barabartë në këtë tryezë. A duhet ta testonte Kosova këtë çështje? Në fakt, ftesa për Kosovën ose ndaj Kosovës vazhdon të jetë e hapur, mirë po unë mendoj që ajo nuk është një ftesë e sinqert, sepse dje ose gjatë samitit në Ohrën e pam që presidenti Sërb Vučić në njërën anë ftoi Kosovën, që na e rikujtoj Miloševićin që i bënte ftesë Bosnjës dhe vendeve të tjera të ish Jugoslavisë për të bashkangjitur në Jugoslavinë e shkurtuar, por në të njëjtën kohë dhe kërcënoi Kosovën se do të ketë një dimër të gjatë dhe Kosova do të bëjë diçka për ta siguruar bukën. Mendoj se Kosova bën mirë të qëndroj besnike mekanizmave ekzistues, si që është mekanizmi i bashkëpunimit rajonal dhe krijimit të tregut rajonal përmes procesit të Ballkanit të hapur. Sepse është një proces i cili... Për shkak se është një proces i cili është dizajnuar në Bruxelles dhe në kancelaritë evropiane, dhe si i tillë gëzon mbështetjen e fuqishme edhe politike edhe financiare nga vetë Unioni Evropian. Përderisa Open Ballkani nuk dihet se cili do ta ketë destinacion final, është e qartë se destinacioni final i procesit të Berlinit është integrimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor, pra 6 vendeve në Unionin Evropian. Por edhe në procesin e Berlinit janë të njëjtit lider që ulën në një tres të përbashkët bisedimes, dhe në procesin e Berlinit kemi parë Oliver Verhaeghen, i cili ishte po ashtu dje në Open Balkan. Dje u përshëndet përmes një videokonference nga i dërguar i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor. Në samit ishte edhe Christopher Hill, një emër i njohur në Kosovë, sidomos gjatë kohës konfliktit atje. Sigurisht, njëra dhe jo tjetra. Sigurisht, është shumë e qartë për disa arsye. Njëra ndër arsyet kryesore është se në procesin e Ballkanit të hapur Kosova nuk trajtohet si e barabartë. Do të thonë nuk trajtohet si shtet. Vetë presidenti Vučić u betua ditë më parë në Beograd në seancën solemne të Kuvendit të Serbisë se do të punoj të ruaj integritetin e Serbisë me Kosovën dhe si që shprehaj me tohin brenda saj.
Në të njëjtën kohë Serbia vazhdon të pengoj çdo nismë për fuqizimin dhe konsolidimin e shtetësisë Kosovës, siç është antarësimi i saj në Këshillin e Evropës, apo në Interpol, apo në UNESCO dhe në organizata tjera ndërkombëtare, dhe vazhdon të mohoj krimet e kryera dhe njëkohësisht vazhdon të pengoj çdo zhvillim që mund të çojë në konsolidimin edhe ekonomik të Kosovës. Do më thonë, dalimi tjetër mes kësaj iniciative, që është faktikisht unis nga Serbia si një iniciativë për krijimin e Unionit Ballkanik, Unionit Doganor Ballkanik, e pastaj pësoj ndryshime dhe u bën një kopje e dobët e procesit të Berlinit, është se procesi i Berlinit e ka mbështetjen konkrete të Unionit Evropian, edhe me financa, do të thonë janë dikun për fazën e parë të parapara rreth 30 miliard euro, të cilat do të investohen në vend në këto 6 vende të Ballkanit si pjesë e procesit të Berlinit, dhe prej të cilave të gjitha do të përfitojnë, qoftë në zhvillimin e infrastrukturës, qoftë në zhvillimin e sektorit privat, në demokratizim e tjera tjera. Do të thonë, përderisa procesi i Berlinit e përgatit rajonin që të fuqizohet ekonomikisht dhe jep edhe veglat e duhura për këtë qëllim dhe e ndihmon në integrimin në Unionin Evropian, Ballkani i Hapur nuk ka fonde që ta mbështesë këtë zhvillim, është një kopje e panevojshme e procesit të Berlinit dhe thjesht nuk e trajton Kosovën ashtu siç duhet. Por apo çon kjo në një izolim edhe më të madh të Kosovës, duke pasur parasysh se gjatë ditës së djeshme ndonse me status vëzhgues dhe në të ardhmen ndoshta edhe mund të bëhen pjesë, ishin edhe Mali, Zi dhe Bosnia e Hercegovina. Pra duket se i vetmi vend që ka mbetur jashtë këtij procesi është dhe Kosova, por duke pasur parasysh edhe atë që that pak më herët, sfidat me të cilat po përballet gjithë Europa, siç janë edhe sigurimi i drithrave, edhe energjia, edhe karburantet. Së pari, mendoj që përfaqësuesi i qeverisë amerikane, zoti Escobar, ishte shumë i qartë se kjo iniciativë mund të ketë sukses vetëm nëse asaj bashkangjiten të gjitha shtetet anëtare dhe atë si anëtare të barabarta, që nënkupton që Kosova të trajtohet si shtet i barabart, si shtet i pavarur në këtë iniciativë. Dhe këtu ne nuk kemi pa ndonjë gatishmëri nga ana e Serbisë që ta trajtojë Kosovën si të tillë. Në anën tjetër, mendoj se është duke u krijuar një lloj histerie në këtë aspekt që edhe ngjallë, si them, interpretime se gjoja Kosova po izolohet e kuta diun. Në njërën anë, mos të harojmë se e kemi procesin e Berlinit dhe nesër për vizit në rajon në Prishtinë, po dhe në Beograd, do të jetë kancelari Gjerman Scholz, i cili edhe njëherë do të riforcoj edhe do të përsëris qëndrimin e qeverisë gjermane, por edhe të bashkimit evropian, se procesi i Berlinit do të vazhdoj, ashtu si që kishte premtuar dhe disa javë më parë. Po ashtu Kosova është antare e CEFTA-s, dhe më thonë e ka tregtinë liberalizuar komplet me gjitha vendet e rajonit, përfshirë dhe Moldavit, që nga vitit 2007, është pjesë këshillit e RCC-s, dhe më thonë këshillit të bashkëpunimit rajonal me Seli në Sarajevë, ka marveshin e stabilizim asocimit, ka liri të levizis faktikisht me shumicën e vendeve të rajonit ku mund të levizni vetëm me letër njoftim, kështu që faktikisht Kosova nuk është izoluar dhe nuk do të izolohet, edhe për arsyen se përmes procesit të Berlinit do të realizohen të gjitha këto liri që i pretendon Ballkani i Hapur, por se me një mbështetje të fuqishme financiare nga Unioni Evropian, edhe me një perspektivë të qartë të integrimit përfundimtar. Po, kancelari gjerman Olaf Scholz e bëri të ditur në fakt që do t'i rikthehet procesit të Berlinit, duke nisur nga gjysma e dytë e këtij viti, pra nga ndoshta nga muaji shtator, sepse tani fillojnë dhe muajt e verës dhe diplomacia punon më ngadalë në muajt e verës. Mendoni se do të arrinë palët për ta mbyllur atë çështjen e tregut të përbashkët, i cili duket se ka mbetur pikrisht për faktin që Serbia nuk nje dokumentet, pasaportat, vulën shtetin e Kosovës?
Në fakt, këtu puna është vërtet që në procesin e Berlinit ka pasur një rënje të intensitetit mirë, po ka pasur edhe një marrëveshje që është arritur në nëntor të vitit 2020, pra në pikun e pandemisë, ku janë pajtuar të gjitha shtetet e rajonit, të gjitha gjashtë shtetet e rajonit, që ti fusin të katër liri, do të thënë lirinë e lëvizjes së kapitalit, të njerëzve, shërbimeve dhe produkteve, dhe ky proces është duke u implementuar në bashkëpunim me strukturat ekzistuese, përfshirë aty edhe CEFTE-n. Kështu që çdo, si më thënë, paralelizëm që bëhet këtij procesi është i dëmshëm, sepse për pos tjerash, si që thash, Balkani hapur nuk ka mekanizma zhdëmtues, nuk i ka 30 miliard që të investojë dhe të ndihmoj vendet që të financojnë projekte të ndryshme, qoftë infrastrukturore ose zhvillimore. Procesi i Berlinit është një diçka tjetër në cilin unë kam besim të plotë se do të realizohet, do të çohet përpara dhe se ka një strukturë shumë të qartë, edhe mënyrë të organizimit, edhe mënyrë të përfaqësimit, por edhe një plan veprimi shumë të qartë se si do të arrihet deri tek krijimi i këtij tregu të përbashkët. Ndërsa sa i përket çështjes së izolimit, edhe një herë do ta themi se Mali i Zi, Bosnia nuk janë nënshkruar marrëveshjet finale në këtë takim. Domethënë ata nuk janë anëtar. Aq më shumë Bosnia u përfaqësua jo nga përfaqësuesi zyrtar shtetëror i Bosnës, por nga Republika Srpska. Por u përfaqësua nga Republika Srpska, do të thonë ai nuk e kishte bekimin e pjesës tjetër të Federatës të Bosnjakëve dhe të hungarëve. Po ashtu, do të themi se edhe vetë presidenti Malazez është kundër kësaj iniciative, ai është shprehur qartë se është kundër kësaj iniciative, dhe njëkohësisht shihet se edhe presidenti Maqedonas i ka rezervat e tij ndaj kësaj. Këtu, ndoshta, për Shqipërinë, ky bashkëpunim nuk paraqet ndonjë rrezik të madh, sepse tek e fundit Shqipëria dhe edhe Serbia janë dy shtete që e njohin njëra tjetrën. Mirë po, problemi është se Kosova e ka të vështirë të futet në një aventurë të tillë ku me vetë dëshirë e zhvlerëson vetveten, edhe faktin që prej vitit 2008 ajo është shteti pavarur. Ju falenderoj shumë që ishit me ne. Faleminderit ju.